Babai i tij ka vdekur nga një sëmundje pashurueshme. Ai e ka lidhur ditën e vdekjes së babait të tij me ditën që ka parë Kiara Titon për herë të parë. Luiz Ejlli ndihet i dashuruar me mishë shpirt me të dhe me lot në sy thotë se e ka gjën më të shtrenjtë për momentin. Por a e beson Kiara Titon këtë gjë? Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pa diskutim që nuk e ka besuar, por për më tepër, ajo ka treguar se nuk dëshiron të ketë asnjë kontakt me Luizin, për faktin e vetëm se ai e ka bërë atë mashtrues.